Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ditë të zije ndahet nga jeta në moshë të re këngëtari i njohur. Këngëtari i njohur Young Scooter ka ndëruar jetën në moshën 39 vjeçare pas një aksidenti ku u përpoq të arratise nga policia në Atlanta. Sipas autoriteteve, ai pësoi një lëndim në kokë, në këmbë gjithashtu, gjatë përpjekjes për të kaluar gardhin dhe vdiq më pas në spital. Vdekja e tij u konfirmua nga zyra e ekzaminuesve mjekësor të qarkut Fulton. Ngjarja fatale ndodhi ditën e tij të lindjes, kur policia u përgjigj ndaj një raporti për të shtëna në një shtëpi në William. Pas mbërritjes së oficerëve, 2 burra u larguan nga shtëpia dhe njëri prej tyre kërceu gardhin në përpjekje për të ikur. Policia theksoi se lëndimi i Bailit ka ndodhur gjatë arratisjes dhe nuk ishte shkaktuar nga ata. Bailey u dërgua menjëherë në spital, por pas disa orësh vdiq nga plagët e tij. Shkaku i vdekjes do të përcaktohet pas autopsisë. Young Scooter ishte një figurë e njohur në skenën e hip-hopit, duke bashkëpunuar me emra të njohur si Future, Kodak Black dhe Rick Ross.